Ndryshe. Bashk dhe këtë herë një nga vajzat më të dashurat e ekranit shqiptar, një prezantuese shumë e zonja në portokalli, do thoja unë, po Salsano nuk dia ma mbështet apo jo? Vazhdo pyetjet me tjerët. Si mos mbështes kolegen time. Dhe sa po publikuam foton që në program është Kiara Tito, vazhdojnë mesazhet si atëre jo, t'jem e sinqert, si atëre në kohën e bigut të tyre, por shumë e duan Kiarën, shumë e përkrajnë. Edhe sot, kur unë gjej një foto time për shembull, një 10 komente janë Kiara o yll. Kiara së shfarat. Zonja dhe zotrin me ne në studio në Ndryshe, Kiara Tito. Faleminderit shumë për ftesën. Më në fund erdha. Më në fund. Po pse s'ishim bërë mbar? Domethënë ne të kishim ftuar edhe herë të tjera, po pastaj jo goca e vogël, jo një provë, jo një. Ti e di që Xhemi Shehu s'ka ardhur asnjëherë që unë ta intervistoj. Okej. Kam qenë i ftuar me Xhemin, po që të vi. Nevina shtylla jo. Okej. Jo, Nevina ka ardhur. Nevina me portokallin. Kur erdhi Portokallia, figur vetëm, tek pull. Tek pull figur s'ka ardhur. Kush ka qenë? Neda Tarifa, as ajo s'ka ardhur. Nuk e di, ka ndodhur që s'ka ardhur, s'ka qenë. Kështu që është vetëm, kështu që prandaj duhet të falenderoj. Faleminderit Kiara që erdhe. Më mirë vonë se sa kurrë. Më mirë vonë se kurrë, patjetër. Pse nuk jep intervista? Pse nuk pëlqen të dalësh në intervista? Ndoshta lidhet me kohën, me vajzën, me punët e tua, me karrierën, apo thjesht ti do këtë pauzën tënde që pse dal tani të dal tani. Do thon na mërziti kjo. Ngeli duke dal orë minutë. Po ti s'ke dal fare, nuk se do. Apo nga gjejnë ekran gjithkohës. Jo, patjetër, përveç faktit që jam në ekran, po unë përdor edhe rrjetet e mia sociale për të qenë pak më afër njerëzve, ndjekësve. Por edhe një intervista dal, nuk është se nuk dal fare. Jo se s'del fare, por shumë rrallë. Dal zakonisht kur kam për të lançuar në një projekt ose kur kam diçka timen për ta sot për shembull na ka bërë mbar se edhe sa puntata portokalli kanë ngelur, një apo dy? Edhe dy puntata, pra jemi drejt një sezoni të super suksesshëm që po vjen fundi. Edhe nuk e di si ishin këto muaj në portokalli dhe ky sezon për ty Kiar. O sa kënaqemi në portokalli. Ja. Me thënë drejtë kënaqemi. Ka disa momente për shembull ku jemi para se të filloj shfaqja, bëjmë provat tek dhoma dhe na kap një lloj budalliku Elona, që pastaj kur shkojmë në skenë, na kap e qeshura për ato gjë që po qeshim në backstage. Ju këto backstage-et ka patur ca kohë portokallia? Jo, nuk i kemi hequr backstage-et, i kemi gjatë gjithë kohës. Të tri me zë, me figurë, me jo, s'kemi pas asnjëherë me zë. Ma kanë qenë ca përshëndetje më mirë pas zë. Më mirë pas zë. Po pse ora çfarë çfarë thoni ta dim dhe ne? Çfarë nuk themi? Po në fakt kemi kur bëjmë provë, fakt ashtu ndodh që thot një batutë kjo se them në një batutën edhe babo do qeshim ta aty. E do ti që aty na rrim. Na kap një qeshur, pastaj që ai ta shpjegos se për çfarë bën qesh. Po mirë, Salsa ka Kiara nga këto jo nuk dua ta nis kështu, më mirë ta bëj një hapje tjetër, po jo nuk më rri mirë mua kjo. Jo, absolutisht. Çfarë jepet e thotë bën dhe e bën mirë. Dëgjoj, unë Kiara nuk e njiha më parë absolutisht, por kur erdhi në Portokalli, Kiara është një nga ato vajzat e qeta, të mira, nuk prish gojën asnjëherë, nuk e ngre kur zërin, është gjithmonë bashkëpunuese. Nuk prish qef, nuk kam dëshirë që të prish qef. Shkon me të gjithë, unë besoj që të ketë leqen e gjithë shkojnë mirë me njëri tjetrin. Ça ishin që zgjetin kanë. Por sot jemi një kolektiv, domethënë një grup shumë i mirë që shkojmë gjithë me njëri tjetrin. Dhe Kiara ashtu siç erdhi, domethënë kështu e thjesht, në kuptimin jo me bujë, sigurisht me bujën nga Big Brotheri, po u ingranuan, jo me as kishte lidhje fare me atë, u ingranuar shumë mirë në moderim. Edhe sigurisht që fillimi është gjithmonë pak i vështirë, pak i stresant. Pjesa më e vështirë ishte në momentin para se të dilja në skenë, se kemi disa dalje, domethënë nuk dalim gjithmonë nga njëjti vend, kemi 2-3 dalje dhe shpejtësia, se këta ishin mësuar, shpejtësia që duhet dilje nga një cep në tjetrin, ajo më çakordoi fare dhe më kapi një qarë aty në backstage, se s'po dija nga të dilja, njëri më thoshte dil djatas, dil majtas, duhet të kujtoja edhe tekstin. Ishte, domethënë, po derisa ta merja veten sa ti kuptoja këto daljet. Sa të kuptoj stilin, po. Ama Kiara, skena e Portokallis, prezantimi i Portokallis ka qenë një ëndër themi për ty. Po, e kam thënë edhe stërthën që ka qenë një nga ëndrat e mia në sirtar.
Po më pëlqen jashtëzakonisht pjesa e energjisë së mirë që kemi ne me njëri tjetrin. Se po se pata atë energjinë e mirë në backstage nuk ke se si të dalësh e lumtur dhe ta prezantosh një emision. Dhe mund të them që është një nga emisionet që unë kënaqem më së shumti. Kaloj shumë mirë gjatë gjithë kohës. Tani që mbaron të vjen keq? Më vjen shumë keq. Apo ke nevojë për pushim? Jo, nuk kam nevojë për pushim. Kemi punë shumë. Gjatë kohës që xhirojmë, themi se kemi edhe 3 javë dhe 4 javë sa na mbeten, domethënë edhe ndonjëherë na duket shumë. Po do ti që kur vjen fundi mërzitesh edhe thua, po pse po mbaron? Se është një gjë shumë e bukur që adrenalinë më vete. Adrenalinë që kalon kohën. Është program i vështirë, është program i impenjativ, por është shumë i bukur si program, është e vërtet. Tani do më lësh ti bëj ca pyetje që s'ka të bëjë me programin? Po thash ta ndanim këtë pjesë edhe 2-3 minuta me program. E di Luizi që ti je këtu? Po, e di. Çfarë të tha? Mos po na dëgjon në radio live tani. Çfarë porosisht dha? Asi porosi më tha thjesht, a do të vi dhe unë me ty? Po pse se more? Hajde. S'ka ardhur kur. Luiz Eli i ftuar. Nëse na i ftuar 7:30 deri në 8:05. Dhe vjen i paftuari. Është rubrika që kanë të wake up i paftuari. Dhe vjen i paftuari me dera i Luiz. Ai për shembull do jetë shumë i madh po të vi. Do marrë notë 10. Kjo është sfidë. Duhet vi, duhet mbaroj emisionin, duhet na japi edhe një gotë. Dhe ti. Jo, s'ka gjë, japim ne gotën, po vetëm të vi. Kja, çfarë të lodh ty më shumë në jetë që të lodh, që nuk do të ndodhi, po të ndodh për shembull? Çfarë më lodh mua? Vonesat ose pritja, më lodh jashtëzakonisht shumë. Jam person që dua që gjithë kohës të jem duke bërë diçka. Në momentin që jam në pritje ose që jam në një lloj qetësie, ajo më lodh më shumë. Po mirë, ti je korrekte vjen orar, Kiara sot për të hyrë në transmetim në orën 19 është paraqitur në radio në 18:20. Më tha në orën 4 do ikit bëjmë gati në 4. Tash po jemi skecë ke kohë. Jo, thashë që të jem gati. Bravo Kiara, të mendosh që edhe familjar me fëmijë të vogël e vlerësojmë shumë. Çfarë më kap stresi, për shembull, çfarë është një diçka që më kap stresi, është të jem vonë, sidomos kur kemi emision, kur kemi një mbledhje. Aty mua më kap stresi. Po gjithë kap stresi. Lodhjes që pyet, stresi ky është të jem vonë. Kur ti u bëre nën. Po. Kush ishte një gjë që ti nuk ishe përgatitur? Se ti sigurisht që të thon gjyshja, mami, që kujdes. Një gjë që ti nuk e kishe parashikuar dhe të ndodhi. Kene i kështu apo? Që nuk e kisha parashikuar ishte që do rria deri tani pa fjetur minimumi 8 orë. Të se kishe parashikuar? Jo, më thanë që do kesh pak ndau me gjumin. Në fillim do kesh sa probleme ato muajt e parë, por jo. Sa kohë ke pa gjumë? Sa kohë ke pa gjumë? Netët e bardha vazhdojnë. Sa kohë u bë një vit pa gjumë domethënë. Më shumë, se kemi qenë Big Brother. Bravo. Atë ishte më keq. 3 vjet pa gjumë. 3 vjet pa gjumë. Kiara, kur do flet? Ja, do të them një lajm mirë. Asnjëherë. Okej. Asnjëherë publicitet.